Kryeministri Edi Rama u ka dhënë një mesazh të fortë qytetarëve shqiptar lidhur me vjedhjen e energjisë. Gjatë inspektimit të ndërtimit të hidrocentralit në lumin Rapun, 4.1 megawatt në Liprasht. Nuk ka pikë dyshimi, operacioni do të vazhdoj pa kompromis, pa tolerancë, pa parmajtas dhe djathas. Kush do të vjedhë energji nuk ka asnjë mundësi të bashkëjetoj me ne në lirinë e kësaj shoqërie, por do të shkojë aty ku e ka vendin, sipas kodit penal të Republikës së Shqipërisë, deklaroi Rama. Shqipëria Europiane nuk bëhet duke vazhduar në rrugën e rënimit, por bëhet duke marrë përsipër edhe sakrificat e rrugës së re të ndërtimit të Shqipërisë Europiane, sakrifica që nuk nënkuptojnë në asnjë mënyrë rritjen e çmimit të energjisë në mënyrë të mëtejshme për ata që paguajnë dhe lënien e atyre që vjedhin, vazhdojnë të vjedhin, kështu që ata që paguajnë, paguajnë për ata që vjedhin, por nënkuptojnë që çdo kush të paguajë atë që i takon, në mënyrë që pastaj të vim në një fazë tjetër më tutje, kur të jemi në gjendje të flasim edhe për ulje të çmimit, flasim edhe për ulje të TVSH-s mbi energjinë për familjarët. Kreu i qeverisë nuk foli për rritje të çmimit të energjisë, por për pagesa korrekte nga gjithkush që konsumon energjinë elektrike. Madje i theksoi se dalja nga situata aktuale do të mundësoj uljen e çmimit për familjarët në të ardhmen. Është shumë e rëndësishme nga këtu t'ju them të gjithë shqiptarëve se fal operacionit të filluar dhe që nuk do të ndalet. Thjesht dhe vetëm vullneti i shprehur i kësaj faze shumë fillestare ka bërë që bankat të na atakojnë për të konfirmuar vullnetin e qeverisë dhe kështu të fillojmë punën për një paketë financiare e cila do të na mundsoj shlyerjen e detyrimeve ndaj gjithë investitorëve në sistemin energjetik me këto hidrocentrale private. Sipas kreut të ekzekutivit, operacioni kundër vjedhjes së energjisë ka nisur të prodhojë rezultatet e para. Është shumë e rëndësishme që nga këtu t'ju them të gjithë shqiptarëve se operacioni i filluar nuk do të ndalet, thjesht dhe vetë vullneti shprehu i kësaj faze shumë fillestare ka bërë që bankat të na takojnë për të konfirmuar vullnetin e qeverisë dhe kështu të fillojnë punën për një paketë financiare e cila do të na mundësojë shlyerjen e detyrimeve ndaj gjithë investitorëve në sistemin energjetik në këto hidrocentrale private, tha kryeministri.